Unë e di që ti i hallë me fol gruja, po e kam, jam malësorën, e kam lanë jashtë gruja. Gruja punon, ti je ulë këtu, flet me mu, gruja është Po, dit, ti s'ke ardhë ditë tjera me pa mu, jam unë puna e bën qef. E mirë se keni ardhë gjithëve, jam kurse më njeh quhem Gëzim Hysaj, jam një iniciator që kam ardhë me investu në këtë vend. Kur kam ardhë këtu, faktikisht shumë njerëz më kanë thënë që je budalla. Zakonisht edhe më thojnë, po unë kam ba punën teme. Edhe mu ma kanë thonë shpesh kur jemi bashkë. Unë kam ba punën teme. Pata dhe fatin që djali i fitoj do lek, më shteti, edhe unë kam ardhë dhe kam ndërtu këtu. Jam në vitin e katërt. Unë ma shumë kam kërkesë se falënderime, se jam tipi i tillë. Me ba, unë kishe të dash. Ja se sqarove me grurë, më mbrapa. Jam asë shpesë asë një. Ti dike qa do të dike si bëhet. Jo, e di si bëhet, se unë teknik ndërtimit. Po, po, më thuj. Du një mbështetje me partneritet, me bashkëpunim, investimit mia tujat, që të bëhet diçka për gjithë. Një mol. Një mol. Okej, kuptova. Se është, për shembull, jo, shkretin, të kam thonë dhe herë tjera, unë s'mu rri pa i thonë. Tonini thot, inshallah po kap ti në mbështetje nga qeveria, se pranej thot thue, se ka hall, Tonini ka hall në vetë.